Spirulina është një ushqim që përmban shumë proteina dhe pak kalori, por si ndikon ajo në organizmin ton, cilat janë përfitimet e saj? Do të na ndihmoj më shumë me disa këshilla të përgjithshme, mjekja nutricioniste Matina Çobo. Matina, mirë se u gjejmë fillimisht. Knaqësi, mirë se erdhët. Duke qenë se sot protagonistet të emisionit kemi spirulinën, cilat janë përfitimet nëse e konsumojmë për organizmin ton? Spirulina konsiderohet një super ushqim, pra hyn te grupi superfoodsave që sot gjenden kudo në përmarkete, të inkorporuara në të gjitha dietat ushqimore, të inkorporuara në për lëngje apo smoothie të ndryshme për të gjitha moshat, pikërisht sepse për një sasi shumë të vogël të saj, pra po themi një dozë ditore diku te 5 gram, që është sa një lukë çaj, ajo na ofron benefite të jashtëzakonshme shëndetësore. Spirulina është një alg detare e cila përveç ngarkesës shumë të lartë në proteina, në aminoacide siç ju e përmendët, ka dhe shumë antioksidantë, të cilët në trupin ton sot që jeta jonë është shumë aktive, me stres, po e vrullshme, ulin shumë stresin oksidativ. Pra antioksidantët që ndodhen tek të gjitha fruta perimet, por edhe tek disa alga të caktuara, na ndihmojnë për të ulur stresin oksidativ. Na ndihmojnë për të vrarë qelizat tumorale apo qelizat trupore të cilat e kalojnë atë jetëgjatësinë e vet. Kështu që duhet ta mendojmë realisht se një suplement që të na shoqërojë në dietën tonë, sepse marrim vetëm benefite prej tij. Matina, është një suplement ndoshta që mund ta konsumojmë edhe vetë pa këshillën e specialistit apo duhet patjetër ndoshta dhe ndërhyrje? Sepse mund të kemi raste abuzimi apo efekte anësore të padëshiruara që nëse nuk i marrim këshillat e nevojshme, kemi më pas efekte të kundërta. Në fakt, spirulina gjendet në disa forma, pra mund të gjendet edhe në formën e kapsulave, të tabletave, por gjendet edhe si formë pluhuri. Zakonisht mbi dozim nuk është se ekziston, pra nuk është se ka frikë nga efektet anësore të mbi dozimit. Por ndoshta tek disa grupe të caktuara njerëzish, si për shembull tek njerëzit me probleme me tretjen, tek sindromi zorrës i irrituar, apo njerëzit të cilët vuajn nga sindromat të tjera të zorrës, mund të pësojnë këto efektet anësore të rritjes së tranzitit intestinal, pra mund të përjetojnë diare prej një sasie më të lartë të spirulinës. Por përveç këtij grupi nuk ka asnjë lloj grupi tjetër shëndetësor ose moshe të cilët nuk duhet ta përdorin, absolutisht, nuk është se ka ndonjë kundër indikacion. Pra, as grup mosha të caktuar, pra edhe tek fëmijët vlen njësoj konsumimi i saj edhe tek të rriturit, ndoshta edhe tek pjesa e mënyrës se si e marrim, më duke qenë se përmendet pak më parë, ka ndoshta benefite më shumë nëse merret në formën e pluhurit, në formën e kapsulës, apo janë efekte të ndryshme sipas mënyrës që merret. Paka shumë përfitjet duhet të jetë e njëjtë. Sa i takon moshës, doja të përmendja vetëm një gjë që sugjerohet të fëmijët mbi 3 vjeç. Mbi 3 vjeç. Duke qenë se është mosha kur përfundon maturimi i çdo organi të trupit, mendohet që mbi këtë moshë mund të përfshihet si pjesë e dietës. Në rast se është pluhur, mendohet që përfitja është në sasi më të lartë. Pra edhe nëse është kapsul, nëse ka pluhur brenda, atëherë është okay, është përfitja më e lartë. Forma më e lehtë për ta konsumuar, duke qenë se ka pak shije detare, duke qenë se është një alg, është duke e përfshirë në për smoothie, pra duke e fshehur, po themi, shijen e ti me spinaq, me moll, ndoshta mund të futet edhe në gatime të ndryshme, për shembull në supa të ndryshme, kur ne mund të fshehim deri diku shijen e ti. Pra janë edhe kombinime të ndryshme që dhe ne vetë mund t'i bëjmë në shtëpinë tona, por sigurisht që gjen vend edhe në dieta të ndryshme ushqimore, jo vetëm dieta, por ndoshta në regjim ushqimor mund të ishte edhe fjala më e përshtatshme. Patjetër. Ne kemi disa lloje tek lokali ynë, disa lloje smoothies në të cilën ne e përfshijmë, që janë smoothie të jeshile, pra me përbërje të spinaqit, të selinos, të mollës, kastravec, ananasit që kombinojnë shumë mirë me njëra tjetrën dhe spirulina pa diskutimi shton vetëm vlerat pozitive asaj dhe ndihmon shumë në pastrimin e toksinave të trupit. Dhe pacientët që e përdorin më shumë, pra futem tek aspekti shëndetësor, janë pacientët të cilët vuajnë nga smundje tumorale. Një ndër suplementet e para që sugjerohet është pikërisht spirulina, alga klorela, pra janë disa suplemente që kanë fuqi aq të lartë antioksiduese sa që duhet me patjetër të suplementohet tek ta pacient. Pra mund të themi që ka edhe efekte parandaluese, por edhe kuruese, pa diskutim. Edhe parandaluese edhe kuruese. Të ndryshme.
ka një vakt më të përshtatshëm të ditës të cilën ne mund ta konsumojmë, mund ta marrim edhe ashtu siç është, por ndoshta edhe të kombinuar me produkte të tjera, sepse kam përshtypjen gjen vend edhe në kombinime. Patjetër, ka njerëz që mund ta pinë edhe direkt me ujë. Pra, dikush që nuk e ka problem me shijen detare, mund ta pi direkt. Mendohet që koha më e mirë për ta marrë është mëngjesi, por thithja e është më e lartë dhe duke qenë se është antioksidant i fuqishëm ka një efekt zgjues. Që do thotë në rastin e do ta pim mbas ditës ose në darkë, mund të na krijojë pak probleme me gjumin. Kështu që keni parasysh ta spostoni në pjesën e parë të ditës. Përveç kësaj, pastaj forma e konsumimit nuk ka asnjë lloj problemi. Duhet kjetë parasysh që mos përdoret në gatime të nxehta, pra të shtohet në rast se ju do ta shtoni tek një supë, vetëm kur ajo është e ftohtë ose në temperaturë ambienti, sepse ndaj nxehtësisë mund të humbasin disa prej vlerave të saj. Ndërkohë nga ana tjetër, Matina, janë edhe benefite, duhet thënë, që nuk i kemi vetëm për së brendshmi, por edhe të dukshme në lëkurë, në flokë. Duke qenë se spirulina ka një efekt shumë të lartë antioksidues, dhe duhet të thënë që lëkura është organi ynë më i madh, pra me sipërfaqe më të madhe, efektet shihen së pari tek ajo. Duke qenë se stresi oksidativ mund të ndikojë në prishjen e kolagjenit, edhe në dehidratimin ndoshta të qelizave të lëkurës, spirulina duke luftuar drejt për drejt radikalizimin e trupit, ndikon duke dhënë një shkëlqim, duke dhënë një teksturë më të shëndetshme të lëkurës dhe të anekseve të saj, pra edhe të thojmëve, edhe të flokëve. Kështu që është dhe ky një benefit tjetër. Shumë dimensionale. A ka disa këshilla të tjera ndoshta të cilat ne duhet i kemi parasysh? Çfarë duhet të bëjmë dhe çfarë nuk duhet të bëjmë në momentin që kemi spirulinën si alg apo si produkt të shtuar? Si që thash, nuk ka probleme për mbidozimin, kështu që absolutisht asnjë problemi në rast se ju përdorni edhe suplemente të tjera, apo në rast se dieta juaj është mjaftueshëm e pasur në vlera ushqyese. Në rast se ju mendoni që keni nevojë për një efekt detoksifikues, për të ndihmuar ndoshta pak regjimin tuaj që të pasurohet me vlera, patjetër që mund ta shtoni pa asnjë lloj hezitimi, pa asnjë problemi. Në rast se jeni një pacient gjithashtu që vuani nga mbipesha, obeziteti, po prapë sugjerohet shumë sepse stresi oksidativ që është i krijuar në trup ose inflamacioni luftohet më së miri nga suplementet të tilla që janë, po themi, bimore, nuk është se ka asnjë lloj shtese. Ndërkohë, siç u përmenda, pacientët tumoral ose në rast se keni një histori familjare me tumore benigne ose maligne, në rast se përdoret si formë parandaluese, shihet që ka benefite shumë të mira në vonesën e shfaqjes ose edhe në mungesën e shfaqjes së këtyre patologjive. Kështu që për mendimin tim është realisht një super ushqim që duhet vlerësuar. Edhe çdo ditë mund ta marrim, nuk është se ka çdo ditë, nuk është se ka ndonjë problem si disa suplemente të tjera që ndoshta duhen marrë në disa cikle në vit, pra e merr një muaj pastaj bën pushim, spirulina mund të merret gjithkohë pas ndonjë problemi. Matina, unë të falenderoj shumë për gjithë informacionin e zgjeruar që ndave me shikuesit lidhur me spirulinën. Të uroj sukses dhe punë të mbarë.